jashtë masë e vështirë. Organizime, riorganizime, të merë pa fund vendimeve, këmëra, drejtë që i biri, së merë të veshtë të skush, i rajonali, pa jo rajonali, që së utëja, kunder të, kujdojnë, për Tirana, që s'ka spital, ka, ka loj, ka një mije një argumentat të dëgjuar dhe të stërë dëgjuar, dhe në fund të ditës, njerëzit e thjesht, nuk e din të cili spital duhet të shkojnë të marrin shërbimin. A që vërtet është kjo? Sa që kjo ka shtuar, ka përkeqësuar kulturën që kemi ne shqiptarë, që në fund fare, kur na vjen mamë që ka plasa pandesiti, atë shkojmë në spital, se e kemi të merë spitalin. Nga që si një mësu ta kemi taksesushëm. Kjo është historia jonë, kjo është realiteti jonë. Aksesi. Qa është bërë për të përndryshu, cila politike ka bërë këtë, asë njëra. Zero për të përndryshu këtë mentalitet. Vazhdojmë të e dyta. E dyta. A menaxhohet skema? Si menaxhohet? Dhe kur them menaxhim, si administron burimet njerëzore, si administron të ardhurat, si administron shërbimin, vetëm vjedhet për kokër të qefit. Vjedhet, është vjedh, vjedhet dhe për fatkesh do vjedhet dhe të ardhurat. O, si a thu ti ati? Hoj poloj. Hoj poloj, do vjedhet, do vjedhet. Ska zgjidhje thua ti kjo? Po më po po të shoh simptomat, po bëj analizën, po bëj fotografinë. Patjetër do jap, vetëm pas reklamës do jap fjalën ose kam taksativë. E treta, kriteret e që gamon burimet njerëzore më. Por pse të udhëhecat e këtij vendi nuk ja besojnë shëndetin e tyre mjekëve shqiptar? Keni vore ajo? Po hapni vendimet e qeverisë, sa kura ja shtetit ka, që i pagun shteti. Pse i çojnë ja shtetit disa? E disa tjerë i degdisin në të qesë ato. Pse? Se nuk i besojnë atyre mjekëve. Kot frynë të bëjnë tamtame, kot në për bëjnë lajme. E vërtet. Dakord? Pa. Se nuk i besoj. Se me thonë drejten, edhe sistemi të edukimit të shëndetësis, me sa duket, ja pas ka hongër dhe ja libre. Se sot ti tako një mjek, për para se dhe të bëjnë një vizitë, të që bëjnë skaner, po mi më ku është dhe prekja, taci, veshi, leshi, që kanë dhe, asgjë, zero, skaner, direkt, e fundit, tjera fundit. Dakord? E këto burimit njëzore, janë përbëjnë matë, i buajnë të gjithë e kore. Okej, okej, dakor. Unë jam pacient, kam jam 20 vjetë pacient. Dijonë. Ska më lënë spital, patrokin. E ka eqin kurizim. Për halin tip. Po, një sekundë. Në këtë bëhalit im sajtë gjëra. Dhe po them që jo, vaj, se ma sjaron mjeku i huj, vaj, ma sjaron. Një son stomaku, ma sjaron ma. Ke kaq përqin prognoz, ke kaq përqin arritje, me këte medikament shko me kaq përqin, fritet sot me përqinje ma, me prognoz të sakt. Të lutem, para se të kalosh në reklam, një pytje për të gjithë. A paguajnë i akorda, a përfundojnë, E ke personale, kuptoj, e pacient vetë vetë prejnë. Po kjo është vërteta e kësaj gjëje. Po, dëgjova më. Dakor, nga ai syri klinik që ka pas mjeku i dikurshëm, i shkollës tonë të mjekësisë, me sy klinik e kanë gjetë, i kanë diagnostifikuar. Sot kanë spital pacient pa diagnozë.